Shoferi 99 vjeçar rinovon patentën, rekordi I pabesueshëm. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E pabesueshme, por e vërtet është historia e një njeriu që rinovoi patentën e shoferit pak para se të mbushte një shekull, ndërsa deri më sot nuk ka pasur asnjë aksident trafiku. Duke qenë se jetëgjatësia është rritur ndjeshëm në dekadat e fundit së bashku me përmirësimin e cilësisë së jetës, gjithnjë e më shumë njerëz po hyjnë në pleqëri dhe mbeten të aftë për të bërë gjëra që më parë konsideroheshin të paimagjinueshme. Një nga shembujt më të fundit dhe më karakteristik të sa më sipër është historia që na vjen nga qyteti Lupsa që ndodhet në Toskanë të Italisë. Aty, Divo Stagi, një kontabilist në pension, vazhdoi rinovimin e patentës së shoferit në duart e tij, lajm që do të kishte kaluar pa u vënë re nëse do të ishte disa dekada më I ri. Lajmi për rinovimin e patentës së shoferit të Stagit po bën gjiron pasi italiani ka ditëlindjen së fundmi dhe tashmë është një vit nga mbushja zyrtare e një shekulli jetë. 99 vjeçari Stagi arriti të rinovoj me sukses patentën e ti dhe kjo u njoh edhe nga klubi kombëtar italian I makinave automobile Club d'Italia, ASAI. Si antar historik I atësis, italiani 99 vjeçar u shpërblye jo vetëm sepse rinovoj me sukses patentën, por edhe sepse gjatë gjithë këtyre dekadave që ka vozitur nuk ka pësuar asnjë aksident trafiku. Në fakt, Stagi, si pas asaj që thot, kur ishte I ri ka pasur vetëm një aksident në jetë, me Vespa dhe asnjëherë me makinë. Sigurisht një arritje mbreslënëse duke pasur parasysh se italiani e ka drejtuar makinën për më shumë se 7 dekada. Rinovimi I diplomës në moshën 99 vjeçare është diçka që sigurisht nuk I bën përshtypje as vetë Stagit, I cili ka jetuar të gjitha ngjarjet historike të 80-90 viteve të fundit. Ndërkohë që ka qenë edhe I burgosur gjatë luftës së dytë botërore. Pas rinovimit të patentës, 99 vjeçari italian planifikon të festoj me gruan e tij me një udhëtim në Firenze, e cila është rreth 50 km nga Lupsa.